اشتاق نسي مشان كت فيستيفال كورينا نو بوي بوش اتراشو جميس برانداي ادون راني افاني يفالين ديري نو امرت انسامبل كاستريوت تنغا فريزاي فيلمشت ميو برشندت مني برشندتي انكتوتيكه تمالسيس مونده اتيه كورشكون مسافر i zoti shpis e ngre dollin edhe i thot mirë të shkel koma e mirë të fol goja sa kopsh ernopsh ti që erdhe në kredit lume e në kredit gzume me jeshu këtë ven e këtë kuven musafiri në shaj respekti për të zotin e shpis e ngre dollin edhe i thot armiku kësoj shpi e koft për të i detit zi me një kasol me kasht si mrena si jasht e këto fjallë ju kopshin si bolta gardit si larushkut dushkut e si samoni mushkut si vena bardakut si mjolti mustakut i boft mirë stomakut e ju rrit njera të zotit konokut profesorën të nqeta kur shkon në drenis me një shpi shkon të një mik me morë material kur më rrinin në katon atë nuk e dike shpin ati zotit ku shkojke unë alë për e sheh një plak atë për e thot a banë mbret basë me më kalzu ku e ko shpijin filoni sa e poaj profesor Antonin e njithke profesor tha e di ku e ko shpijin tha po nuk tregoj tha se ti e ka shko me mor mesele pa e shkru edhe i mesele teme po mirë me profa tha do të me po tha me dit a është anekdota jo po mërë tha mere lopsin e shkruj nuk o shpi pa një thi, diku një por, diku një zi. Sko ma hog pa një budol, diku një ma shpesh, diku një ma rog. Sko katun pa një horon, diku një ma pak e diku një ma shumë. Edhe nuk o fis pa një pesi, jam e t'lene, jam e t'blene. Para lufte, një një ferizaj që shkon në Gjermani. Edhe e merë për gru një zezoke. Familjes nuk erdhë njërë heqë. Shkon në vitet tona e nuk erdhë heqë në Kosovë. As vetë, as me gru. Kur përfundoj lufta, e merë gru edhe vjen shpi, kur erdhë tonë shpia mazun. Të nesërmën, kur u qunë saba, nusja e kishë mësu dhe gjuhën shqipe. U qurë dhe pojë thotë bobë tha, a e pim ka i kafe? Po për flokë i bitha, po e pim ka i kafe. Ullën, edhe shi tha bob, e nëzur qëndën, e nëzur një tupore, qëre bob tha, ja u pas kanë kolë shpin, tha, që të pore i ki tha me maru shpin. E nëzuroj tupore tjera, tha që të bob dhe në vitri i kini me hongër me pi qatë ja u do qefi. Tha se kur të vinë vitri, ju bim prapë. Atër blokit i ersherja, ju drejtu e për i thëtë, ah, bardhokja bobës, bre! Ju falemderit. Thank you.
Faleminderit shumë katriotët nga Ferizaj. Një program i bukur, një program i gjatë. E të dashur miq, të nderuar të praninshëm, të nderuar mysafir, kryetar, drejtor komunal, njerëz të artit, të kulturës, të shkencës, të dijes. Faleminderit shumë që ishit me ne. Përfunduam edhe natën e dytë të festivalit Opoja Vallëzon. Para se ta përmbyllit tërsisht, ju them se nesër na pret një punë gjatë, një natë më gjatë, programe më shumë, gjashtë shoqëri dhe ansamble të ndryshme. Është shoqëria kulturore artistike Malsori nga Gjonaj, është ansambli i këngëve dhe valleve Deçani nga Deçani, është ansambli i këngëve dhe valleve Shqipët e Drenicës nga Drenasi, është shoqëria kulturore artistike Katarina Josipi nga Zymi i Hasit, është shoqëria kulturore artistike Bajram Curri nga Prishtina dhe siç e do zakoni, shoqëria kulturore artistike Bresana nga Bresana do e bëjë për mbylljen e natës së tretë të festivalit Opoja Vallëzon, ku edhe do të bëhet ndarja e çmimeve për më të mirët. E për më të mirët do të vendos juria. Sigurisht ka material bukur për dy net, do të shohim edhe nesër se çka do të kemi në program. Miru takofshim nesër mbrëmje këtu në të njëjtin vend në orën 19, sepse kërkova edhe nga Këshilli Organizative dhe nga zoti Dilaver që nata më bukur po reflekton dhe festivali të fillojë pak më me vonesë. Miru pafshim nesër mbrëmje.